E mi brëma të dashë qytetarë, sot e jemi më datën 30 janar 2024, dollit përsërin e bulevardin të shmorët e kombit, për para këministris, dhe protestën tonë qytetare, Albania, We Are The People. Tema protestës vazhdon të mbetet këtu, vetë njëta qëllime të paracaktuar dhe të parashtruara, ashtu si që kemi thënë dhe shumë herë të tjera, dhe bëmë thirit të dashë qytetarë që të dini të protestoni, mos të këni frikë, sepse kjo është e drejtë e juaj e garantuar nga Kushtetuta e Republikës së Shqipërisë, e drejta për protestat e tubimet. Sot përpara si hyrje kemi një temë kryesore, kemi pyesim, por do të ndalohem telegrafisht në tre çështje shumë të mëdha. Në çështë që ndodhen në Tiranë, ku ti ku jemi në bulevardin e Shkodrës Kombit, dhe aty ku është sheshi Nën Tereza dhe sheshi Skënderbeu, dhe sipas se matjeve të fundit që i bën dhe matës të ndotës e qytetit, kryqytetit Tiranës dollë sot në kryqytetet me ndotën më të madhe në botë. Pra, vetëm në Tiranë kemi ndotët që i matën vetë njërësit e pranë qeverisë, të cilët janë të larguar dhe të irrituar, sepse nuk e përshtatën vjedhje së batë të qeverisë, dhe doli që Tirana se bashku me kryetarin e bashkisë, të cilët janë përgjegjës për ndërtimet e mëlaja katastrofike që po bëhen pas edhe një lloj plani, duke krijuar qytetarëve të Tiranës që janë rreth 1 milion banor, të cilët kalojnë nëpër sheshet dhe rrugët e Tiranës me një ndotje katastrofale e cila është një burim shumë i madh infeksioni për mushkrit për dhe sëmundjet kanceroze dhe të gjitha llojet të formave të ndryshme. Pra jemi përballë një katastrofe shumë të madhe ekologjike. Tirana sot është për qytetet më të ndotura ekologikisht. Ashtu si që kemi thënë, në qovë se standardi europian dhe ai botror është rrët 500 kg si që janë në mbatje e fushës, Shqipëria shkon në rekorde vi 120-125. Këto shifra janë shumë të frikshme dhe janë maramense, dhe janë shumë të dëmshme për shëndetin e njerëzve dhe të qytetarëve që jetojnë këtu. Pika e dytë që kemi sot në telegrafisht është sepse shumë veta pothuajse në pas të Transparency International, Shqipëria doli ndër vendet përsëri në vendet më të korruptuara në botë, së bashku me shtetet e tjera si kanë Lesoto, Maroku, ndërmjet Lesotos dhe Marokut. Pra, dhe këta i japin të gjitha televizionet pa pikë turpit, televizionet dhe mediat që i shërbejnë mos informimit të shqiptarëve me të vërteta të cilat këto janë në epicendër të gjithë botës. Sot Shqipëria ndodhet në vendet më të korruptuara në botë, në sajt të kësaj qeverie për 10 vjeçare. Çështja e tretë, e cila besoj që është telegrafisht që do ta prekim sot, çështja e tretë është çështja e SPAK-ut dhe BKH-s. Është të thënë vazhdimisht të shqiptarët dhe thotë Transparency International thotë kjo korrupsion i lartë vjen për dy arsye. Për arsye të mëdha që qeveria dhe të gjitha instancat e saj, që nga administrata shtetërore që ndodhet si në përbashkit dhe në administratën qendrore, korrupsioni është në nivele shumë të larta dhe të frikshme. SPAK-u ka për një detyrë dhe kjo do të vjen vetëm si veprim i SPAK-u, por ku të bëjmë të gjithë shqiptarët. Se SPAK-u sa po është në kapacitetet e saj të para, SPAK-u është një njësi arrestuese dhe ngritje sa akuzës. Për fatin tonë të mirë, ardhja e BKH-s, e cila u trenua në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, me parat e shtetit Amerikan, ka sjellur dhe të sjellë një efektivitet shumë herëve të madhë, sepse BKH-a është ajo skuadrë speciale, si që është FBI në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, e cila kur merë një sinjal për korrupsion të lartë, ajo futet të sjellë faktet. Problemi SPAK-u qëndron që pasi mbledhet FBI ose Biroja Kombëtare e Hetimit Shqiptar, ose sjellë që ta faktet të korrupsionit, këtoja pason SPAK-u dhe SPAK-u të krejnë akusën. Problemi SPAK-u që ndonë që do t'i bajnë thirë edhe njëherë, është që ashtu si qemi në komunikim, edhe me instancat e tjera në dokumentare, i SPAK-use, SPAK-u ka për detyrë, sepse ku ndodhë një korupcion, në shumë se tre veta, të cilët kapin, duke vjellu, në shumë amaramentë së miliona,
të tiriquara, ka një kupon shtetërore, është shumë e frikshme. Dhe pra ne i bëjmë smakut që sa herë që kam në profesion, që janë afera e kapeleve dhe veshjeve të policëve, si që ishte afera e tjetave të ushtarakve, si që ishte aferat e busis, si që janë aferat e inceneratorve, si që janë aferat e rrugës si nuk maroj asën njëherë korç. Erse korç, që jashtë të shtetë vjetë, që sotria e la rrugëve që talë për të tjeret, dhe po hanë miliona dolar për fund, të gjithë këta njerës, të cilët, gapin edhe këto leje koncensione dhe leje ndërtimi në kundërshtim me ligjin dhe vetëm për afera korruptive, i bëjmë të tjirë spakën që këto afera duhet të quhen dhe të konsiderohen si vjedhje në grup. Pra dhe kemi vjedhje si një grup i strukturuar kriminal. Në qovë se një grup hajdute shprej 10 vetave që arrestua tje, vjedhin taksat e qytetarë italian, apo grupi i frikshëm, i Josipit dhe Rama tjetër, vlajnë së këti sotri stu, u vole 2 miliard dolar qytetarëve spanjol, edhe ajo është quajtur nga organet lisbatuse në Spanjë dhe Europoli është quajtur se një grupë strukturuar kriminal. Pra nda i bëmëtire spakut në të qita rastit, ku kemi rastit të tjela, letit duhet të quajt me pa tjetër vjedhje të në grupë dhe duhet të quajt grupë dhe duhet të hetohet dhe akusat të të ngrijet si një grupë strukturuar kriminal. Fakti tjetër i paracitjes se ish kryeministrit për para, që nuk do t'ja themi ma emat, se nuk në interesojnë ma, që është imbyllun në një dritare atje, si që është kësotria këtu që rrinë edhe këtë pas dritare asë aty, që ka fikë dritat dhe rrinë si mi, sepse e tim, ashtje përse janë aty të mjëllur, sepse kanë dyrë dhe kanë shqytur fojt e tyre të pisë me taksat e qytetarëve shqiptarë, duke vjellur ato, me të qita lojët e forme, dhe qita lojët e forme të mundshme, duke përdorur shtetin dhe duke përdorur instanca shtetërore. Dhe duke vendosur njerësit e varfër dhe të cilët kanë marrë një vendpune, duke detyruar që të firmosin pa e ditur se çfar ka për të gjetur. Dhe sot kemi një fenomen, vetëm shqiptar, që nuk ka ndodhur asë dhe një vend tjetër. Njerësit e terrorizuar shkojnë e firmosin për një vendpune dhe pastaj hillen në rrugë ose largohen se jetojnë në merim ne me ty. Rasti me flagrant ishte rasti i ushtar Tahirit apo ministri tjetër që ishte ministri vërshëm Tahiri, apo tjetëri Gjaferi, apo si kishte Gjafa, si s'po nga interesën pare, edhe ky, shfar bëjnë po? I thonë ti futu në burg, do marrësh 34 vjetë, dhe pas ne do kësosh miliona. Jo, ato që prekin taksat e shqiptare, do të kalojmë dhe në parlamentin sa të të vinë, sa të po të vje kjo qeveri, kjo të quhet kretë ndryshe, kjo të quhet tralti kontare, dhe të dënohen minjës e vjetë dhe me sekrestrë të qita pasurive që e marë. Kalojmë tani të tema jonë, tjetër që është shumë male, javës tjetër do paraqesim para OSBS dhe OSCS, do paraqesim një program për votën e migranteve dhe të diasporës e cila është të terminante për ndryshimin e kësaj qendri. Në qendë se qytetarët tani kemi të lodhur, apo bëjnë nga frika fusin duar të gjepa dhe largohen, sepse ka një vend pune përkohësisht, po fëmijët i kanë të larguar, drogën dhe krimin i kanë në rrugë, i cili do kthehet në një problem shumë i madh për të ardhmen e tyre, për familjet e tyre dhe për jetet e tyre, në qoftë se pretendojnë të jetojnë në Shqipëri. Problemi të cilët do t'i parashtrojnë javës tjetër me shkrim, dhe kam dhënë dhe një takim me në OSBE, me përfaqësuesit të OSBE-s këtu në Tiranë, që na dallojnë nga të gjithë të tjerët, sepse ne jemi transparent. Çfarë do t'i kërkojnë? Që Shqipëria nuk ka nevojë të ketë 120 hajdut deputet në parlament, por të ketë vetëm 100, pra të të hequn e 20 veta, pra kurse e dyta, të të kemi që Shqipëria të qëtë një zonë elektorale, dhe treta, që ka shumë rëndësi, të të kjo nuk do të jetë ma të përcaktohet dhe të ndahet në zona elektorale të ndryshme, si Tirana të nxjeri dhe të themi 50 deputet dhe të tjera të shpëndajnë për Shqipëri. Të kthehemi tek aty të kthehemi Rakilit. Sot të gjithë Europës, në Francë, në Belgjikë, në Itali, në Greqi, dhe në vendet e tjera europiane, të gjitha vendet bujësia e cila është determinante për shpillimin e një vendi,
sidomos të Europës, skandal në rrugë. Ata nuk marrin leje, që marrin mirë vesh policia shtetit. Ata nuk marrin leje që të dalin të protestojnë. Ato me qenë se kanë me makineri të mëdha, kanë dalë sot dhe kanë blokuar të gjithë Francën. Dhe vetë presidenti Macron është i detyruar të uli kokën aty, të plasi kryt, të marri ministrin e bujqësisë dhe t'ia çojë atje dhe të zgjidhin çështet. Dhe ata nuk është si në Shqipëri, e cila ndodhi që ashtu siç në Shqipëri, që vollen fondet europiane, fondet e Europës i pat, me ty veta krifca që mos u krifta si herë, dhe cila dollet në spak, dhe beqa aj budala e tjetër që në gjerë të lapen, se ty sotria këtu tot nuk ka hajdut 2 metra të gjarë. Shoku jot, basketbolist, ishte një hajdut 2 metra i gjarë, i cili paracitet atje si sa garë dhe do të kaguaj një për ato që varu pa vjetë qytetarëve shqiptarë. Të mos bani kabin, që të bani, që të friksoni njerëzit, duke quar hajdut të ndryshën, duke përdoru shtetin dhe duke kërcënuar njerëzit me padi që të mbyllin goje. Ato padi që do t'i bani, do t'i hani vetë dhe jujnit e paditurit. Dhe të gjithë botën hajdut i fshihet, vetëm në Shqipëri, hajdut i kryhet dhe i ban të ngërthek qytetarve. Unë e bajme dhjet një diçka të dashur qytetar. Ju do të dilni dhe protestoni dhe pos kini prit. Kjo protest të vazhdoj deri në largimin përfundimtar të këti kryeministri dhe të kësaj qeverie të korruptuar. Ju më të thoni ku janë qytetarët. Qytetarët janë kudo. Sot janë të fshehurat e mrapa, i ke të fshehurat e mrapa, kalojnë të një rrugës, por qytetarët të kuptojnë. Ata s'ka rrug tjetër ose të largohen, ose të rrinë dhe të fshihen si minë. Por nuk ka mundësi, sepse dhe kësaj ka për të ardhur fundi. Barfria është unur me 85%, është unur ka përgjist 85% të qytetarë i shqiptarë. Sot je pat vetë se çfarë probleme shkeni themelore. Shkuat aty që thatë nuk e ulim kokën, ja pra që ulet kokën. Shkuat të ju lutu sot mësuzve që do t'ja uqojmë rogën dhe 950 euro, por gabuat për sëri. Sepse ju nuk ishit asë dhe një plan që të ngrinit arsimin shqiptar, po kishit një plan tjetër, si e si të bjunit dhe të rënonit. Por kjo që farëndohë, sot kam një informacion në një qytet si që kishte Rona Horë, se atje në Balsh, i cili kishte 500 zënës, aty kishin mbetur vetëm 30 veta. Pra, zoti, si që se keni ju si e quni vete, nuk në interesën fare se ju një person kalimtar, hapni rrugën që të krijohet një qeveri kalimtare, që të krijohet një qeveri tranzite, e cila t'i japi fund kësaj klase politike dhe ju të shkoni në shtëpi dhe paraqiteni një paraspaku. Për gjithë ato dëme, për gjithë ato akuza, të cilët ju si pushtetar keni akuzuar një tjetrin. I bajmë dhe thirrje spakut për akuzat që keni bërë një tjetrin si politikan, të përballen njëri me tjetrin dhe hëngshin kokat tuaja. Pra, ajo thënia juaj që ju thatë hëngshin kokat tuaja kriminelet, tash ka ardhur koha që ju po hani kokë, të ta hani kokën e njëri tjetrit. Sot kemi një informacion se Ahmeta e ka marrë disketën tuaj dhe po ju ban presion. Mos nga që hajni presionin të që banu penditos. Aj po ban presionin nga jashtë, ju më të bani presionin të nga brenda. Kja është i qështë e juaj që do hani koka tuaj. Në galon të qështë e tjetër. Sot, Shqipria, sidomos Rusia, ndodhet në kushtet tepër të vështira. Dhe qovë se Europa proteston për produktet e veta që ato prolohen dhe mos të njën dhe shtetet e tjera të importojnë edhe brenda Europës, në Shqipëri ndodhë krejt e kundërta. Në Shqipëri vetëm se i mashtrojnë, vetëm se rejnë bujqit shqiptarë dhe ato që kanë bërë investime të cilët po i shkatrojnë në mënyrë të frikshme. Sot në Korçë, Korça prolon 800 tonë mollë dhe Shqipëri si duen vetëm 1.2 milion tonë mollë për të furnizuar qitë Republikën e Shqipërisë. Dhe ato po ju kalben, arsyeja është sepse ju nuk i lejoni që të shesin këtu sepse çmimi ju del shumë i lartë dhe ju nuk financoni naftën dhe nuk financoni edhe fondet e iPad-it, iPad-it Europian. Plus që i kanë dhënë prioritet mollës Serbisë, a? Këto, që marrin molla, i marrin nga Serbia, sepse atje Ramovići, Vučići e kanë thanë, do të shninë molle kanë me Serbinë, po. Tashi, shpyta shtrohet. Po i marrin Macedoni, ose në, edhe Macedonia, edhe atje kryeministri kishte fituar, por dhe dorë heqin, u larguar.
Pra, ju do ta kuptoni diktatorucët e veqën, po. Ju do të largoni, me qenë si janë sjedit europiane, sot të gjithë politikanët europian po shkojnë tek fshatarët e vete. Dhe që ti kërkojnë votën, ata do ta kenë mirë me njerëzit e tyre. Pra, për këtë arsye, dhe shqiptarët nuk kanë mundësi të dalin, apo i friksoni, apo ju vilni dhe fondet. Ne kishim një pak tjetër. Të gjitha fondet që vilte, e kush i vilte? I vilte një hajdut, një budala, që ka emrin Beqja. Dhe qëfar vanë të këtë debili, këtë budalaj? 2 metra i gjatë, një hajdut ordiner, i cili qëfar vanë të? Ishte të i padi atje dhe merlin fondet nga 30.000 euro. Në qofë se ti kërkoje një fshatar, apo të vente një tjetër, një investim në zonën e vetë, aty ku dolej me vreshtari, për shemë, me qenë se është i fushë që njohë shumë mirë, me qenë se jam në kontakt me prodhuesit e verës në Republikën e Shqipërisë, në qofë se ata të të merin një fond, do të pagunin 30 ose 50.000 euro në dorë pranë banditave që ishin vendosur në Ministrinë e Bujqësisë, ato që shpëndanin fondet e Europës. Pra nda ju kapin me presht të dorë, se ju një mësuar të vjellin në Shqipëri, por me parat e Europës nuk u zoni do të vjellin. Sepse ata e kontrollojnë një me një. Ata ju lanë të vjellin, ju lenin gjumë, ju qitin e të spaku. Dhe për këtë qytetarë shqiptarë, do ju garantojnë që ju do të paraqiteni me çdo kusht për para spakun të përos mëntare të jetimi. Ju me dore se sot këni pa miliona dhe miliona, miliona, miliona dolarë. Por ga boheni, se para 20 vjetësh, edhe ju ishi esit nejë në për Tiran, esti rrugës, mund të tali t'i kush me ju, por sot ju këtoni se tali me gjithë qytetarë shqiptarë. Pra nda ju bëjt tiri, të gjithë pujqeve, të gjithë qytetarëve shqiptarë, të blokojnë akset nacionale dhe mos të lanë në marë punë asë dhe një sekundë. Këtë qeveri hajdute, deri sa të ullet dhe t'i plëcojnë kushtet një mjetë qytetarëve. Të! Kemi edhe një qështë tjetër, pra nga pra se ne, jo vetëm se konstatojnë këse po qëndrën problemi, po ne japim edhe zgjidhje. Dhe zgjidhja është të ketë një blokim, apo një taks edhe me të lartë të gjitha produkteve që vinë dhe mos të qohet trau me produktet serbe, me produktet maqedonese dhe greke, por ato le të kenë një taks me të lartë dhe le të financohen me atë taks ju merit importit, ato t'i kalohen eksportit ton, t'i kalohen prodhuesve shqiptar. Pra produktet shqiptare janë shumë të mira. Ne kemi dhe një informacion tjetër se të gjitha produktet që vinë nga Italia, produktet që vinë nga Serbia janë të kontaminuara dhe një band hajdute e cila me në krye akun. Çfarë bajnë ata? Jo vetëm që nuk kontrollojnë, po marrin para dhe ju heqin etiketat ushqimeve dhe po helmoni ashtu si që shpar dhe të kinaqet që ju e dini shumë mirë që vinë nga Turqia dhe India dhe në shisti këtu si vinë me Made in Europe. Pra këto janë mashtrime skrupulose dhe këto quen vepra të rënda kriminale sepse ndërhyni tek jeta qytetarve, tek qepi tyre dhe tek jetet e tyre. Kjo të të thotë, si ndërhyni tek qepi tyre, sepse në qofë së ndej me një farmaci, një produkt që ju në përmjet instancave shtetërore keni lanë për ta kontroluar dhe ai vjen nga India dhe ju shkoni indroni taksat atë datën e skadencës dhe ashisti një të smuri dhe ato jo vetëm që nuk kanë efekt por e qojnë drejt vdekjes, pra ja pra ku fillon detyra juaj. Nuk është ashtu si shtoni ju që ju nuk paj përgjësi për asë njëri. Po sotri, ju mbani përgjësi, ju mbani të gjitha përgjësi politike, juridike dhe penale. Sepse keni marë për si për qytëruni taksat e qytetarëve shqiptarë dhe ato të shpenzohen në mënyrë transparente. Ti thot, ne kemi një fond prej kaq x milion dolar dhe këto të shkojnë në këtu dhe ato duhet të kontrolohen. Jo të bajmë marifete, sot ku ke Albania One satelitin Albania One dhe Albania 2, Albania 1 dhe Albania 2, pse nuk e kapë Ben Ahmetin, ju nuk e dini se ku ashtë, ju e dini shumë mirë. Por se nuk e kapë banditin Josipi, ju e dini shumë mirë se ashtë në Dubai dhe për këtë në to, sepse po të dalin këta njerës, të ju zgjeli gjithë si në gjirin tuaj që ju të shkoni përjetësisht në burg. Pra, ato që kini marë parate, vjellura dhe kini ndërtuar, bila luksoze,
ju do t'jepni llogari sepse nuk i keni me djes, po i keni me para të vjellura nga taksat e qytetarëve shqiptar. Nga un Leonardo Voci u Bejtire, që të dini çdo natë këtu të dashur qytetar, sër jim do t'jetë me veshët e tuja, do jetë në shtëpit tuja, deri sa ju të bindëri se du të dini. Të dashur qytetar, mos kini frikë, dini protestoni. Dini protestoni për të drejta tuja, për një jetë më të mirë, dhe që mos ju largohen fëmijët tuaj. Sot kam informacion tjetër, si shumë në fshatrat e ndryshme, njerëzit po vdesin dhe po kalven në përshtëpi, sepse ka vetëm keq. Nuk ka njeri që dhe marrën vesh mas 5 ditve ose mas 10 ditve, që ka vdekur një njeri nga era rand që i vjen. Dhe kjo era rand, peshku është qelbur këtu, koka e krimit dhe korupcionit dollet këtu, nuk dollet e për rukica, nuk dollet atë ku kërkojmë ta që ti qojnë protesta, ti bajnë budalej, nuk dollet atje tek studente që ulin kokën dhe pastaj ikin, apo të ka tha të ke joshur dhe të ke mashtruar që të joshtojnë rogën dhe pastaj nuk joshtojnë sepse ti ju nuk keni ma një kokër lekët, ju një totalisht i pabesushen, banka botrore i ka tërhequr peshin her pas heret, kemi informacion të sak, fondi monetar, ndërkombëtar po ashtu, dhe ju nuk keni në qendje të sillni sot as edhe një investim që kalon mbi 100 milion dollar në Republikën e Shqipërisë. Arsyeja është sepse korrupsioni është shumë i lartë dhe mosfuqia dhe pasja e poçit shqiptar nuk e përballon investimet e huaja në Shqipëri sepse nuk kanë garanci. Prandaj, boll me mashtrimet dhe mashtrimet politike, kur e kalojnë investin e 10%, ato pastaj kalojnë në krime politike. Dhe këto krime politike janë të dënueshme. Prandaj të dashur qytetar, edhe ju të rinë, duhet të dini të protestoni. Protesta është nderë, të mos protestosh është turp, të jetosh si sklav është turp, dhe të pranosh qendjen dhe të mos të lëvizësh është një diçka tepër tepër mjerueshme. Çdo qytetar duhet të dalë dhe të protestojë për nderin e vet, për dinjitetin e vet, sepse ke të drejtën e mirëqenies, ke të drejtën e një jete me dinjitet. Të dashur qytetar, dilni dhe protestoni. Nga unë Leonardo Voce, Albanian artist, komandant e kësaj lëvizje të madhe qytetare, nuk do të ndjeheni as edhe një herë dhe kur të trahtuar. Në qoftë se ky sotria ka arritur që të gjitha lëvizjet ti kapin, e pat atë që ishte një llapa atje, që ishin do të një të ngriste një lëvizje qytetare, por që në fillim ishte kapur. Del një tjetër qorritur, po si mund të drejtoj një organizat qorrit? E kuptoni se ku keni arritur? Pra, du të ishte dorë nga këto hajdut të cilët shkojnë, vetëm kanë ka 2-3 punë, ta pasurohen në mënyrë marramense, vetëm sa hynë politikës, vetëm me makinacione, me pazare, në kufi e absurdës dhe për turpin e tyre, këta pasurohen dhe nuk kanë asë edhe një justifikim. Ile KPD-ja sot nuk arrin të bëj transparente pasurit e shto politikani. Sepse, është kokë e kam e kapu. Pra ili KPD-ja e ka për të tyrë që të ketë pasyren e shto politikani. Sepse, edhe unë jam Leonardo Voci dhe them, unë jam një artist dhe unë kam kaq të ardhur. Unë kam këtë numër llogarit, unë kam këtë numër telefoni, unë nuk kam një makinë, unë s'kam as edhe një biçiklet. Pra, që do të thotë, nuk është turp të thuash të vërtetat e mëlaja. Të dashur qytetar, dili protestoni dhe keni të drejtë të kërkoni llogari për çdo qindar tuaj, për çdo qindar të taksës dhe për çdo njeri që ju vjell, keni të drejtën qytetare dhe si një qytetar që të bëni kallëzim penal dhe të kaloni spakun dhe PKH-s. Nga unë Leonardo Voci, natën e mirë. Miro pashim përsëri këtu, derisa të argohet këtë qeveri super e korruptuar.